Ti po rritesh, unë po rritem me ty. Flasim të njëjtën gjuhë, e në përjet, kalojmë duke mbështetur njëri tjetrin. Ti shpresën ban të kun. Në çdo kohë, unë jam aty. Dhe kur gjithçka bëhet e vështirë, koha ndalon. Vre kokën, sytë vozojnë, dimë kërkojnë. Unë jam sërish aty, në çdo moment, në çdo arritje. Gjithmonë sfida duke I ndarë me ty, me premtimin se çdo hap bashkë do ta bëjmë, edhe çdo sukses bashkë do ta ndjejmë. Ti vazhdon rrugtimin tënd, e unë ja ku jam, gjithmonë për ty. Credins Bank, 20 vite, ja ku jam, me ty.